Drita Anleri do të jetë kryetari i ri i Bashkisë së Vlorës, një bashki e cila tashmë përfshin një territor më të gjerë, referuar ndarjes së re territoriale. Kandidati i Aleancës për Shqipërinë Evropiane është konfirmuar në krye të bashkisë pas përfundimit të numrimit të votave në të katërta KZZ në qytet. Ku referuar shifrave, kandidati i Majt ka fituar me një diferencë të dukshme, kundrejt kandidatit Aleancës Popullore për Punë dhe Dinjitet Genci Deromemaj dhe kandidatit pavarur Vasil Bedinaj. Në përfundim të numërimit, kandidati Drita Leli ka mundur të marrë në total 32.514 vota, me një diferencë prej 15.247 vota, kundrejt kandidatit të djathtë, i cili mori 17.267 vota, si dhe kandidatit pavarur Vasil Bedinaj, i cili mori në total 3.827 vota. Kandidati Aleancës për Shqipërinë Evropiane rezultoi fitues në të katërta qendrat e numërimit, përkatësisht 81, 82, 83 dhe 84. U mbylli rezultati për votat e numëruara për kryetar bashkie, të cilat rezultatet paraprake në ZAZ-n 82 janë: Dritan Leli 7.235 vota, kandidati pavarur 441 vota, Genc Deromemaj 4.225 vota. Numri total votuesve ishte 12.034. Mund të themi që fituesi në këtë KZZ është Zoti Dritan Leli me 8.218 vota kundrejt 4.115 votave të kandidatit Genc Deromemaj, me një diferencë prej 4.103 votash. Kandidati Dritan Leli mbizotron me 1.027 vota më shumë se sa kandidati i Partisë Demokratike Genc Deromemaj. PS-ja 4.302 flet votimi të blefshëm për kryetarin e Bashkisë së Vlorës, PD-ja 2.251 dhe kandidati pavarur 568. Procesi i votimit për kreun e Bashkisë së Vlorës u zhvillua në 21 qershor në një situatë qetë pa probleme nga të tre kandidatët në garë. I tillë ka qenë dhe procesi numërimi të votave, i cili në fund nxori dhe kreun e ri të bashkisë, kandidatin Aleancës së Shqipërisë Evropiane Dritan Leli, i cili tashmë do të administrojë dhe bashkinë e re të Vlorës me një territor më të gjerë.